Në historinë më të re shqiptare, njëri ndër hoxhallarët që për fuqinë e predikimit kanë zënë pozitat më të larta është edhe Jakub Efendi Asipi. I njohur për rrjedhshmërinë dhe elokuencën, ai bëri për vete besimtarët e të gjitha shtresave dhe moshave. Shpirti luftarak për të cilin dallonte e bënte kalorës të së vërtetës. Ai ishte lider me kuptimin e plotë të fjalës. Ishte në ballë çdo herë në kohë paqeje e lufte. Jakub Asipi. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Ndërsa shpjeton biografit dhe veprimtarit e kolozëve tanë, bindesh për një fakt me rëndësi të madhe. Edhe njerëzit, ose thënë më mirë liderët, janë kësmet prej Allahut. Mënyra se si janë përgatitur, se si kanë sakrifikuar, se si kanë kontribuar, paraqet një lloj serie në vete e cila të inspiron me secilën pjesë të saj. Madje ndonjëherë të jepet përshtypje se edhe pse nuk kanë qenë larg kohës son, brezit ton, e madje disa edhe i kemi njohur e takuar, të jepet përshtypje se ata janë të një brezi tjetër, të një kohe e epoket kaluar. Ata në fakt janë të brezit të liderëve dhe kjo i dallon. Liderët e vërtet janë të mëdhenj e mbreslënës çdo herë. I ktill ka qenë edhe Hoxh Jakub Asipi. Oratoria e tij prej një predikuesit të pashoq dhe guximi e trimëria prej një besimtarit pa lëkundur e kanë bërë që fjala e tij të jetë vepra dhe vepra e tij të jetë fjala. Ai nuk e shehte fen si një sistem ritualesh, por si një sistem jete. Ai donte ta nxjerrte fen nga teoria në praktik, në përditshmërinë tonë. Prandaj predikimet e tij kanë një dimension shtesë që nuk e gjejmë tek shumë predikues, atë të mendimit dhe idesë fetare. Pas prezantimit të një përmbledhje biografike, ne do të njihemi me mendimin e tij, i cili na shpërfaq dimensionet e vërteta të personalitetit të tij. Hoxh Jakub Asipi ka lindur me 2 shkurt 1951. Rrjedh nga një familje fetare. Koha kur kishte lindur ishte kohë e vështirë në pothuajse çdo aspekt. Përveç asaj varfrisë ekstreme dhe shkatërruese, edhe presioni politik për të zhveshur nga vlerat e parimet fetare ishte bërë i padurueshëm. Pushteti kërkonte që me forcë grave muslimane t'u ahiste Shamin. Vetëm 30 pasi që kishte lindur Hoxh Jakub Asipi në Stupçan, prezantuan një numër shumë i madh i forcave ushtarako-policore për ta zbatuar këtë vendim në lidhje me mbulesën. Disa nga njerëzit më me ndikim të fshatit i kishin mbyllur në burg, ndër të cilët edhe gjyshin e tij, Haxhi Ramadanin. Këtë ditë foshnja e posalindur Jakub Asipi kishte qarë shumë, kurse e ëma e tij, zonja Vaile, e cila ishte në siklet të madh, kur e dëgjon të birin duke qarë, i drejtohet dhe i thot: "Çaj biri im, çaj, se ke të drejtë kur po e mendoj se çfarë kohësh po vinë e po na presin." Shkollën fillore e kreun në vendlindje me sukses të shkëlqyeshëm. Dalloi për vullnetin dhe gatishmërinë për të mësuar. Pas mbarimit të shkollës fillore, Jakub Asipi vazhdoi ta ndihmoj familjen e tij, respektivisht babain, duke ju bashkangjitur vëllezërve të tij në punët bujqësore. Në moshë të re, qysh 16 vjeçar, filloi që ta mësoj hifzin e Kur'anit tek hoxha i fshatit Ejub Jashari. Hifzin e vazhdoi, por për shkak të rrethanave të asaj kohe, nuk arriti ta mbaronte. Jakub Asipi në vitin 1975 shkon në Sham për ta mësuar fen. Shkuarja në Sham e ka një rrëfim emocional. Një ditë babai i tij ishte duke fjetur dhe Jakub Asipi ju kishte afruar afër dhe e kishte kapur për gishtit të këmbës për të thënë se donte të shkonte në shkollë. Kur babai t'i doli gjumi, me njëherë ja priti: "Biri im,
të shkon në Sham për të mësuar. Jakub Asipi kishte mbetur i habitur nga kjo. Ai kishte marrë parat dhe ishte nisur për në Sham. Pas një kohë, baba i tij Asipi, këtë ngjarje i kishte rrëfyer gruas së vet, pra nënës së hoxhës son. A ditë kur erdhi Jakupi e më kapi për këmbë, isha duke parë në ëndër Muhamedit alayhis salatu wassalam, i cili më thoshte, lëre Jakupin të shkojë në Sham për të mësuar për fe. Prandaj edhe më njëherë i thash që të shkonte. Hoxha Jakupi shkoi në Damas të Siris, ku regjistrua në shkollën e famshme El Furqan. Aty ka mësuar plot 5 vite me radhë. Vitin e gjuhës dhe vitin e parë të shkollës e kreu për një vit. Qysh në vitet e para u dallua si nxënës shumë aktiv dhe i shoqëruar me të tjerët. Menjëherë pas mbarimit të vitit të dytë u caktua si ligjërues Ramazani në fshatin Slupçan dhe kështu vazhdoi të jetë vazhdimisht i angazhuar për çdo Ramazan. Në vitin 1980, pas mbarimit të medreses, u regjistrua në Universitetin e famshëm El Azhar në Kairo të Egjiptit, Fakultetin e Usuludinit drejtimi tefsir i Kur'anit. Në vitin 1985, ky universitet festoi 1000 vjetorin e themelimit, rast ky në cilin studentët e gjitha rajoneve të botës prezantonin me nga një përfaqësues. Jakub Asipi përfaqësoi studentët e Jugosllavisë. Në atë ngjarje duhet përfaqësohej çdo kush në tavolinën e vet përpara me flamurin e vet. Jakub Asipi thotë se ka shkuar në ambasadën e Shqipërisë në atë kohë dhe ka marrë një flamur shqiptar dhe i ka vënë edhe atë jugoslav, por edhe atë shqiptar. Si përfaqësues gjithashtu edhe diskutoi 10 minuta para të gjithë atyre që ishin të pranishëm, duke përfshirë edhe korin diplomatik në Kairo nga bota mbar. Pas mbarimit të fakultetit, ai mori një ftesë që të shërbej si imam në një xhami të Leverkusenit në Gjermani. Nga dashuria e madhe dhe dhimbja për xhamin e Kudsit, ai xhamin ku veproi e emërtoi Xhamia Aksa. Aty Hoxha Jakupi ka shërbyer plot 5 vite me radhë. Për gjatë kësaj periudhe, Jakub Asipi ka bashkëpunuar edhe me klubin e shqiptarëve, Gjeradin Zeqiri, që ishte në Leverkusen, klub ky, i cili e dërgoi atë si përfaqësues në takimin e alternativës kosovare në vitin 1990 në Ljubljan. Në këtë ngjarje, ai pati rastin që edhe të merr fjalën ku dha mendimin e tij për të ardhmen e Kosovës. Në tubimin e Ljubljanës morën pjesë fytyrat kryesore të Kosovës të asaj kohe si Recep Qosja, Adem Demaçi, Zekeri Cana e shumë veprimtar të tjerë. Kontribut shumë të çmueshëm dha edhe për krah rezistencës së shqiptarëve në diasporë. Ai mori pjesë në demonstratat e Gjenevës me plis të bardhë mbi kokë. Ishte edhe organizatori i madh i aksioneve humanitare për ndihma familjeve të rrezikuara në Kosovë, ku dhe bënte shpërndarjen shtëpi më shtëpi nëpër Kosovë. Në vitin 1990, me kërkesë të bashkëfshatarëve të tij, ai kthehet në Slupçan për t'ia filluar një epoke të re veprimtarie. Në Slupçan nuk u kthye vetëm si një hoxh xhamie, por si një frymëzues, si një lider i rinisë, si një motivues i denj, si një zë i fuqishëm i arsyes dhe ngritjes së vlerave morale. Ai filloi që ta ndryshoj modelin e thirrjes së same, ku më vonë ai do të ndiqej nga të gjithë thirrësit musliman. Në periudhën e pajtimit të gjaqeve dhe ngatresave, Jakub Asipi ishte antar i Këshillit për pajtim, në cilin roli i tij ishte shumë domethënës. Pas sukseseve në këtë aksion, Jakub Asipi lumin që rrjedh në fshatin Slupçan e emërtoi lumi i pajtimit. Menjëherë, pasi që Shqipëria i hapi kufejt në vitin 1992, ai vizitoi Shqipërinë. Ai u bë shkaktar për ndërtimin e 3 xhamive
dhe për ta prezantuar fjalën e Allahut nuk la vend pa shëtitur në Shqipëri. Jakub Asipi mori pjesë bashk me disa shokë të tij edhe në themelimin e SDA-s në Sarajev të ish-presidentit Alija Izetbegović. Përgjatë viteve të 90-ta, ndihmoi rinin në çdo drejtim pozitiv që drejtoheshin. Ndihmoi në organizimin e Olimpiadës së Kurban Bayramit, lojra të ndryshme sportive si vrapim në disiplina të ndryshme, vrapim me kuaj, kërcim me një hap, tërheqja me litar, demonstrim i karateistëve të klubit të karates Besa, pastaj lojra tjera të ndryshme. Jakub Asipi ishte aktiv direkt edhe në themelimin dhe organizimin e lidhjes së rinisë islame në Maqedoni. Në xhaminë e fshatit, përpos që kryen të rritë dhe ligjëratat e xumas, ai edhe i mësonte fëmijët për mësim, ku përveç tjerash nxori rreth 20 hafiz të Kur'anit. Në xhami përkrahu edhe kursin e rinisë për mësimin e gjuhës angleze. Përgjatë kësaj periudhe, gjendja gjithnjë e më shumë bëhej e rëndë për shqiptarët në Kosovë, por edhe në ato vise. Jakub Asipi fokus të veçantë i kishte dhënë ngritjes së vetdijes tek populli. Përgjatë periudhës 1994-1998, ai ishte kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame në Kumanov. Pas mbarimit të luftës në Kosovë, filluan përgatitjet për një rezistencë mbrojtëse. Edhe në këto anë, në fillimet e vitit 2001, filloi konflikti në Tanush, duke u zëruar më pas edhe në pjesë tjera. Në një moment u pyet se çfarë mendonte për UÇK-n. Ai pati thënë kësaj: UÇK-n e shoh si një ushtri, e cila do të bjerë në rrafsh dhe do ta fitoj këtë luftë. Jakub Asipi nuk mundi të qëndronte duar kryq dhe filloi ndërtimin e lidhjeve ku më vonë do të bëhet mikpritësi i parë i njësitit të parë të UÇK-s. Pas mbarimit të luftës, Jakub Asipi kontribut të madh dha në kthimin e stabilitetit dhe sigurisë në rajonin e krizës. Në vitin 2003, u zgjodh mufti i muftinisë së Kumanovës, ku veproi deri në ditën që vdiq më 7 janar 2006. Jakub Asipi ka qenë angazhuar shumë në fushën e predikimit islam ose davetit. Ka mbajtur më shumë se 5.000 ligjërata. Ai ka sjell disa risi në angazhime davetike. Ka qenë për shembull i pari që ka organizuar tribun, diçka që vazhdon edhe sot e kësaj dite si formë e suksesshme e davetit. Ai në fakt ishte më shumë se thjesht një hoxh. Se kush ishte hoxhi Jakupi dhe cila ishte qasja e tij, më së miri mund të mësojmë nga fjalët që i ka thënë. Në ligjëratat e tij të shumta, ai përveç një predikimi të zakonshëm, ka shfaqur edhe mendime dhe ide të cilat e ngrisin atë në një nivel tjetër të ligjërimit, në një stad tjetër të predikimit, në një shkallë ku ai shfaqet si lider i vërtet fetar, si prijes shpirtëror me vizion e largpamësi, si një mendimtar i cili është në dieni për problemet, jo vetëm lokale, por edhe ato në nivel të umetit, dhe i cili krahas përshkrimit të detajuar të tyre, mjeshtrisht arrin ta përshkruaj edhe ilaçin, edhe daljen nga problemi, edhe zgjidhjen e tij. Në vazhdim, ne jemi munduar që nga disa dromca urtësish e mendimesh të shkëputura nga dersat dhe ligjëratat e tij, ta portretizojmë deri diku mendimin dhe idenë e tij, ndonse pranojmë se është shumë më e thellë dhe më e gjerë se që mund të prezantohet thjesht në një ligjërat dhe për mbledhje të shkurtër siç është kjo e jona. Do të ndalemi në disa pika që skicojnë mendimin e tij dhe na e ofrojnë ndonse në miniatur një verzion për mbledhjes të asaj se kush ishte hoxhi Jakupi, cilat ishin idetë progresive të tij, cili ishte mendimi intelektual i tij, cila ishte qasja e tij karshi kombit dhe flamurit. Jakub Asipi diturinë
e shehte si parakusht të zhvillimit individual e shoqëror. Ai urrente dijen primitive. Si besimtar, por edhe si intelektual thoshte, kur mos e lexoni fallin, filxhanin, sepse aty ka vetëm kafe dhe jo dituri. Falli është besytni të cilën e lufton feja dhe e refuzon kategorikisht mendja shëndosh. Prandaj bënte aq shumë thirrje për të mësuar dhe thoshte, prandaj shkollohuni o të rinj, e keni obligim të mësoni. Hoxha Jakupi nxiste për diturin duke përmendur vlerën, por edhe teknikat se si përvetësohet dituria. Për të parën vlerën thoshte, njerëzit e ditur i jetojnë edhe pas vdekjes. Njerëzit e paditur edhe duke qenë gjallë quhen të vdekur. Ndërsa për të dytën teknikat thoshte, sa më shumë që lexon, aq më shumë të lexohet. Po kështu nxiste për përvetësim të librave, duke thënë, libri është lule që nuk vyshket as në dimër. Këtë e bënte duke treguar se si dituria është një rrugë që nuk mbaron kurrë. Ka fillim, por nuk ka mbarim. Është rrugë që ne nuk duhet t'i ndahemi kurrë. Thoshte, unë jam vetëm nxënës, nuk jam dietar. Unë kam arritur deri tash që ta dua diturinë, të eci pas saj dhe t'i dua dietar. Ai më së shumti këtë gjë e kërkonte në kontekst të realitetit ton islam. Ne jemi ummet i thirrjes iqra, lexo. Prandaj duhet ta dëshmojmë diturinë. Thoshte, nëse muslimanët nuk e realizojnë arsimin edhe në teori, por edhe në praktik, nuk kanë të drejtë që të paraqiten para tjerëve as si të gjallë. Këto thirrje i bënte sepse, siç thoshte, shkaku i shumë problemeve është se ata që dinë pak flasin më së shumti. Prandaj ai vuante për një dietar i cili e thot të vërtetën. Ai tregonte se vetëm kështu një dietar dallon nga një i informuar. Kur flasim për dietarin, për qëllim e kemi dietarin që është i gatshëm, që në çdo situatë ta thotë të vërtetën. Pra, mund të ketë shumë që kanë informacione, por dietarë të mirëfillt janë pak, janë vetëm ata që e thonë të vërtetën. Ai në fakt ishte kundërdijes që të bën arrogant. Thoshte, 4 vite në fakultet. Si ta mbaron fakultetin, thot, jam i shkolluar, nuk kam çka të kërkoj në xhami. Hoxha thoshte kësaj, bëj i mençur dhe mëso studio, por kur të hash buk, thuaj elhamdulillah. Pra, dia duhet që të të afroj tek Allahu, jo të largoj prej tij. Hoxha Jakupi ishte për dijen dhe për mësuesit. Vlerësimi i tij për mësuesit, shkollat dhe universitetet ishte në shkallën siprore. Thoshte 1000 grada i meriton mësuesi. Jeta është sfidë, e sfida më e bukur është në shkallët e universitetit. Siç mund të shohim për Hoxha Jakupin, dituria është mjet që duhet të shërbejë edukimit të brendshëm dhe të jashtëm të individit. Prandaj ai kur ishte puna tek vlerat dhe edukimi fetar, ishte shumë kritik. Në fakt, ai fliste një të vërtetë të cilën disa për shkak të dehjes me dynjan dhe materializmin nuk arrin të shohin qartë. Mund të arrish ku të duash, e t'japësh sa të kesh mundësi, por pa besim i e thjesht një zero. Ja çfarë thoshte Hoxha më qartë. Nëse jep lëmosh në ari, aq sa peshon e të dynjaja, e pastaj nuk e ke besimin, fundin e ke të hidhur. Ai tregonte me shembuj se dia pa vlera degradon. Thoshte, pa besim mjeku bëhet kriminal. Kirurgu në vend se të pyet për gjendjen shëndetësore, të pyet se ku punon. O zotni, unë kam ardhur me të tregu se ku më dhem, jo ku punoj. Unë vetëm atij që nuk ka turp i friksohem. Pra, dia pa vlera ka aftësinë për të prodhuar kuadro të rrezikshme, për të cilët njeriu më së paku ka vlerë. E dia me vlera, veç mas dia që të çon tek Allahu, sjell stabilitet shoqëror. Ja çfarë thoshte Hoxha për zbatimin e ligjeve të Zotit. Nëse ligji i Allahut do të zbatohej në tokë,
Dyqanxhiu nuk do ta mbyllte dyqanin me 3 dryna të mëdhenj, por vetëm me një perde. Ndërsa fliste për këto vlera, ai ishte këmbgolës që ne të mjaftoj me vlerat tona. Ne kemi identitetin ton edhe fetar edhe kombëtar. Kemi kulturën dhe traditat tona. Përse ti imitojmë të tjerët? Përse ti pasojmë të tjerët? Kjo është një lloj nënvlerësimi identitetit tënd. Thoshte, a ka ndodhur që dikush i huaj ta festoj me ne Bajramin? Nëse jo, atëherë përse ju i festoni festat e huaja? Hoxha Jakub Asipi konsiderante se ndjekja e çdo rrugë tjetër jashtë rrugës së vlerave të mirëfillta çon në humner. Ai ishte në djeni për antivlerat që kishin e kanë tendencë të instalohen tek ne. Thoshte, aq poshtë ka rënë morali, sa që sot ti je moral shumë të marrin për të prapambetur. Jetojmë në një kohë kur i padituri shet dituri dhe i padrejti ndan drejtësi. Si larg pamës që ishte, Hoxha Jakupi këtë e shete edhe si një lloj komploti të huaj kundër nesh. Thoshte, ata që nuk ne duan të mirën, janë munduar të na shkatërrojnë me luftë, por kur e pan se nuk ja dalin dot, i menduan forma tjera. Për shembull, i thon atij që e zën me drogë, se ne të lëshojmë nëse te atë u ashet vetëm shqiptarëve. Degenerimin moral e shehte si luftin direkte që i bëhet popullit tonë. Për mediat që kanë marrë rolin e promovuesit të këtyre antivlerave, thoshte, kanalet e sotme televizive janë shumë më të rrezikshme se bomba atomike e Nagasakit e Hiroshimes. Ati i dhimbte fakti se si populli ka rënë prej kësaj kulture të thatë, të zhveshur nga vlerat e mirëfillta. Ai kishte dëgjuar diku për një këngëtare që në një fshat kishte kënduar dhe i kishte marrë 7.000 frank. Unë, thoshte Hoxha, me ato para do ta mbaja një mahall të tërë për 2 muaj. Kur shihte mënyrën se si trajtoheshin prindërit, vuante shumë. Ai ishte kundër formaliteteve në raport me prindërit. Në botë nuk ka një ditë të nënës, por ka një jetë kushtuar nënës. Ajo nuk do një ditë, nëna e do prej nesh një jetë. Zemra e nënës, thoshte, është më e madhe se sa malet Himalaje. Nëse me prindrit, baban dhe nënën, nuk i ke raportet e mira, mos u nis fare për tek Allahu. Por ai ishte edhe kritik ndaj prindërve. Veç mas nënave që nuk e luanin në rolin e tyre si nënat vërteta. Thoshte, nëna moderne dëshiron tjetë edhe nën edhe vajzë. Gruaja moderne është e rebeluar, ja ka ndal gjirin fëmijës së vet. Pra ajo ja ka ndal mëshirën e Allahut fëmijës së vet. Ajo jeton në kundërshtim me programin e Allahut. Por Hoxha me këtë absolutisht nuk kene nënvlerëson të femrën. Përkundrazi, ai e çmonte rolin e saj dhe shehte të pazëvendësueshëm, ndaj edhe thirrte në ushtrimin me dinjitet të këtij roli. Ndryshe, dhunën ndaj gruas e shehte jo thjesht një krim, por një tregues të madh të mungesës së burrërisë. Thoshte, a ditë që çon dorë mbi një grua, largoje fjalën burrëri nga jeta jote. Kjo për faktin se në botkuptimet e Hoxhës, burrin asgjë pos vlerave nuk e bënte burr. Madje asgjënia, thoshte, burrat maten me vepra, jo me kilogram. Shumë lindin meshkuj, por pak vdesin burra. Ndërsa fliste për vlerat, ai ishte edhe kundër fetarisë formale, fetarisë së rreme, fetarisë së pavërtet. Në xhami nuk shkohet vetëm sa për të hyrë e dalë, mbathur e zbathur, rën e qua. Në xhami shkohet për të shndruar prej mashkullit në burr. Prandaj çështjet fetare i interpretonte nga aspekti i praktikës, jo definicioneve për kufizimeve teorike. Kur fliste për shembull për domethënien e dëshmisë la ilaha illallah, thoshte, a e di çfarë do thot la ilaha illallah?
që t'i dorëzohesh plotësisht Allahut. Pra që jeta jote të jetë në përputhje me mësimet e Allahut. Muslimanët që nuk dallojnë për pastërtinë shoqërore, konsiderante se nuk duhet quajtur musliman të mirëfillt. Nëse pastërtia është gjysma e fesë sonë, ndërsa në anën tjetër ku ndërmojmë nga papastërtia, çfarë thirrje në fe është kjo? Hoxha thoshte kësaj: ai popull që e pi cigaren dhe e gjuan në rrugë, ai popull që e çron portokallën dhe e hedh në rrugë, ai popull që e ngarkon karrocën e oborrit dhe e hedh në mes të katundit, ai popull nuk është musliman. Nuk meriton të lavdërohet se është musliman. Ai që po shtyn në tokë, ai nuk e do vatanin. Përse po e këndon këngën Oj Kosovë, nëna ime, ndërsa në anën tjetër po e ndot këtë vatan. Hoxha thërte pa raporte të mira me njëri tjetrin. Disa vlera në mesin ton i shetet e atilla që mund na përfatësonin dhe prezantonin para botës mbar. Hoxha thoshte kësaj: ne mund ta kemi energjinë elektrike të dobët, por energjinë e vllazërisë e kemi të fortë. Ne 50 burra rrim në mbrëmje me një qiri dhe kënaqemi duke bërë shaka. Hoxha ka folur edhe për çështjen e Islamit në trojet tona. Përveç argumenteve historike se edhe para pranimit masiv të Islamit në kohën e Osmanlinjve kishte musliman në trojet tona, ai këtë dëshmonte edhe me karakterin ton. Thoshte: ne s'jemi musliman prej turqëve, prej Osmanlinjve, përveç se me numrin e madh absolut. Ne kemi pranuar Islamin herët nga tregtarët që kanë udhëtuar brigjeve të Adriatikut. Ne, sa i përket Islamit, ngjasojmë me popullin e Malezisë dhe Indonezisë, atje kur nuk ka shkelur këmbë e ushtarit musliman. Atje ku fjala një herë e folur është pranuar më një herë. Ne jemi të kësaj kategorie. Shqiptarët janë të parët që kanë pranuar fenë islame nga vetdia e lartë që kishin për ta kuptuar më njëherë fjalën e urtë dhe fjalën e vërtetë. Këtij populli ja kanë rrëzuar minaret e xhamit, ja kanë djegur sofrat, madje kanë tentuar që t'ia djegun kulturën islame në tërësi. Por ai sot e thret ezanin, ai e fal xhuman, ai sot po i formon kuvendet. Hoxha për idenë kombëtare dhe adhetarizmin e tij është dëshmuar me fjalë dhe vepra. Si student, kur përfaqësonte muslimanët e Jugosllavisë, ai krahas flamurit jugosllav e vendoste edhe atë shqiptar, që dijej se kush ishin, ndërsa krahas kësaj si lider, ai ka marrë pjesë aktive në luftë. Ja disa thënie që dëshmojnë këtë. Lufta për vatan ka filluar ti në xhami, qohun mal atje ke vendin. Ndonjëherë për ta ndërtuar jetën duhet që dikush të vdes. E ata që vdesin me qëllim që të tjerët të jetojnë, ata janë më të ndershmi tek Allahu i madhëruar. Ky është qëllimi i luftës. Hoxha thoshte se flamuri kombëtar është këmish që i bie tamam çdo shqiptari. Më mdhe të dua edhe kështu siç je, por një ditë kur do të bëj të lirë, do të dua edhe më mirë. Hoxha mendonte edhe për organizimin shoqëror, për leadershipin dhe udhëheqjen. Si shoqëri nuk paramendohemi dot pa leadership, pa udhëhec, pa lider. Por koncepti i tij për leadershipin ishte i veçantë. Thoshte: kryetar do të thotë shërbëtor. Nëse është shërbëtor, është i joni. Ndryshe, nëse nuk është shërbëtor, ai nuk është i joni. Po kështu thoshte, mos e joni tua tregojnë drejtimin ata që e kanë humbur edhe rrugën. Ndërsa bënte krahasime me të tjerët, hoxha e shfaqte dhimbjen, pse ne po mbesim mrapa. Thoshte: ne jo që nuk po ecim përpara, por po ecim mbrapa, bile po më vjen turp ta them, por ne jemi duke vrapuar mbrapa. Problemet tona i shete si mungesë të politikave efektive, jo mungesë të mirave materiale. Thoshte: varfria ekziston, jo pse ne nuk mund t'ju shem të varfrit.
por sepse nuk mund t'i ngopim të pasurit. Hoxha ka vdekur në një aksident trafiku me 7 janar 2006, duke lënë pas vete kujtimet e bukura, veprat e mëdha e me mira vëllezër besimtar e motra besimtare që luten për të. Është varrosur ditën vijuese, e cila ka rëstisur të jetë dita e Arafatit, në varrezat e dëshmorëve në Slupçan. Pas vdekjes në kryeqytetin e Somalis në Mogadishu, ndërtohet një xhami me emrin e tij, ku për inaugurimin e saj merr pjesë edhe ish zëvendës kryeministri i shtetit turk Bekir Bozdar. Në ndarje do donim që të marrim disa mësime nga jeta dhe veprimtaria e begat e Hoxh Jakub Asipit. Ai është shembull për kërkimin e dijes dhe shpërndarjen e saj. Ka shkuar larg e ka qëndruar për vite duke u dëshmuar si student i mirëfillt. Është kthyer dhe është dëshmuar si pris i mirëfillt. Ai është shembull praktik i mësimit profetik se muslimani është i dobishëm kudo që të jetë. Jashtë vendit u tregua i suksesshëm, në vend u tregua i suksesshëm, në xhami si imam, në institucion si kryetar. Pra, kudo që ishte dhe në cilën do pozitë që ishte, ai la gjurmë. Ai ofroi shembullin e një lideri që angazhimin për fe dhe i ka binom të pandar. Ai ishte kundër atyre që jetonin nga feja, e jo për fen. Ishte i ashpër dhe i rrept, sepse të tillët baltosin idenë fetare dhe paraqesin atë në mënyrë të pasakt para të tjerëve. Allahu e mëshiroft Hoxh Jakupin dhe shpërblej për kontributin që ka dhënë. Ne dal nga dal po i afrohemi fundit të kësaj serie. Për mbylljen do ta bëjmë me një personalitet që ka mahnitur botën dhe i cili është krenari e kombit. Deri në takimin ton të radhës të fundit për këtë seri, Allahu më los të jemi në mbrojtjen e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.